ti mos ki qa mërkom, ish. Se këtu dikur shpësoj lëndime, tregojnë dëshmit që mbetën në vendin e ngjarjes. Pikrish në rrugën Hakif Zeinullahu në krye qytet, një dit më parë ndodhi një aksident. Na tu përfshi një vetur dhe 4 komsore, të cilat më pas u dërguan për tretman mjekësor. Në vendngjarje shihen edhe dëmët që ju shkaktuan shenjave të komunikacionit nga ky aksident. Por për komsorët nuk po dalin të sigurta as vijat e bardha në të cilat mund të kalojnë rrugën. Në po të njëjtën ditë një vetur goditi një komsor edhe te rruga B, ndonse ishte duke kaluar në zebra. Aksidente trafiku vetëm gjatë muajit mars ka ndodhur mbi 1300 raste, dy prej tyre kanë përfunduar me fatalitet. Ndërsa si pas statistikave të policisë së Kosovës, gjatë muajit janar dhe shkurt të këti viti ka ndodhur 17 aksidente fatale, në të cilat kanë vdekur 21 persona. Ndërsa gjatë 2 muajve të parë të vitit ka ndodhur rreth 2800 aksidente trafiku. Arsyet që pëndodhin këto aksidente ndërlidhen kryesisht me distancën e sigurisë që nuk po respektohet nga shoferët. Në përqëtjeta, zakonisht në kemi dhe veprimet që morën është distancën e sigurisë, që më shpesht në ndodhin, dhe kjo është pikërisht ajo për shkak të se nuk i përshtatën shpejtësinë e lëvizjes, kushtet dhe qarkullimit, pastaj edhe distancën e sigurisë. A, distancën e sigurisë është njëri prej elementeve kryesorë i cilën shkaktojnë edhe set për set edhe aksidentet. Mirë po, si pas data, shkaqet që çojnë drejt aksidenteve varen edhe nga periudha e vitit. Jemë shumë të mbarë nga sezona. Pranvera me vetë i merë edhe pasojat edhe të faktorit rrug për shkak të ndryshimeve kushteve atmosferike. Shi, pastaj temperaturat edhe, din me kone edhe tullë të tash, edhe në najko, edhe këtu e në pikrish janë ato elementet faktorit rrug edhe faktorit automjet e cilët mujnë me nëndohë. Eksperti i komunikacionit thotë që institucionet nuk janë duke marrë masat e duhura për parandalimin e këtyre aksidenteve.